rënd, vret me thik nënën dhe më pas vet vritet. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një ngjarje e rënd ka ndodhur në Itali ku një 50 vjeçar ka vrarë me thik nënën e tij dhe më pas veten. Mediat vendase shkruajnë se ngjarja ka ndodhur në Milano mëngjesin e kësaj të mërkurë në apartamentin ku jetonte nëna e tij. Ka qenë vet 50 vjeçari që ka njoftuar policinë që ka vrarë një person dhe më pas ka kryer vetvrasje duke u hedhur nga një lartësi. Ndërkohë, autoritetet vijojnë punën për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje të rëndë.